zbulohet se çfarë ka ndodhur mes kamerave mes Arjan Konomit dhe Eduard Kuçit. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Eduard Kuçi, që u përjashtua nga programi për thyerje të rregullave, u rikthye sërish në përputhen nga autorja e emisionit Olca Muhameti, e me sa duket i rëmbeu me njëherë zemrën analeshit. Në premin e kaluar, Ana e puthi Edi në buz, i cili më pas pati edhe një konflikt me Arjanin. Të dy thanë se konflikti nuk ishte prej Anës, por Arjani nuk e besoi. Por Ana filloi të qante, Arjani i tha se të vazhdoi të qaj pasi ajo e ka fajin dhe Ana u largua nga studioja. Ditën e djeshme, Lona Duro, e cila zëvendëson borën e sëmur, tha se Ana nuk ndihet mirë dhe se ka menduar edhe të largohet nga programi bashkë me Edin. Nga gjithë situata që u krijua në prime dhe për faktin se Arjani u kthye kundra Anës, Edi e pas ka sharë atë me fjalë të pista. Gjatë një live me Kozakun në TikTok, i fundit e pyeti nëse është e vërtet që e ka sharë Arjan Konomin, dhe Eduard e pohoi duke treguar dhe se çfarë ndodhi. Edi tregoi se gjithashtu i ka hedhur mikrofonin. Arjani kur foli dje nuk ceku asgjë në lidhje me këtë temë dhe nuk tha asgjë as për Eduardin. Kujtojmë se para se të hynte Eduardi dhe pas hyrjes së tij, Arjani u shpreh gëzuar për rikthimin e tij dhe ishte Edi ai i cili triste bro. Dyqja kishte marrëdhënie të mira, por me sa duket të raporte janë prishur. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.